U bën kaq shumë diskutime që në fakt, po ti kapësh veç e veç, gjitha janë nga një çështje apo kanë marrën gjitha nga një interpretim procedural dhe bëhet, le të themi, hapet aq shumë sa që si nxjerrim dot një konkluzion. Mbindjen time, thelbi i gjithë çështjes është. E para, a është vendimi i marrë nga Gron Zhukri, një vendim i ankimshëm, se në fillim u tha s'është. Është. Sot bim gjithë dakord që është një vendim i ankimshëm. Po nga kush? Më fal, pra, pyetja e dytë, pyetja e dytë, me kë rregull? Atëherë, a mund të flas pa se ndërpreva asnjëri, të lutem. Atëherë, edhe me ty rash dakord. Sepse fal, sepse ti vet ju referove 443-shit, 42, se ka ti përpara, çfarë ti ka? Po, që thot që ankimin ndaj këtij vendimi mund ta bëjnë palët. Mund ta bëj pala që ka iniciuar gjykatën, po interpretoj unë, dhe palet e tjera në proces. Më fal. Palet, po prit pra, do më lësh. Palet e tjera në proces, ne që jemi në profesion e dim, që janë ose personat e tretë ose palët e interesuar. Jemi këtu. Tani unë ngri pyetje, sepse ju e keni ndarë nga fillimi deri në fund gjithë argumentin që pala atje, pala jon, pala tjetër, pala jon. Në fakt, le ta diskutojmë një këndë vështrim tjetër. Nuk ka dy palë. Ka një palë. Do ta them pse ka një palë. Sepse edhe në, po më ta shpjegoj. Po. Edhe në rastin e kuvendit 11 ose 3 themelimit, sikur ta marrin myqën, unë e marr myqën. Pra, nëse do bindjen time, unë them kur shkoj themeli në fund, pavarësisht se mendoj që ankimi duhet, pra mund të bëj, po të hysh te themeli dhe s'duhet gjykoj, para gjykoj gjykatën. Po shkoj te themeli dhe këtë bëj për të hequr çdo aludim mbi qendrimin. Jam i bindur që në fund themel 11 ka më shanse. Po pa ndërprer pra, por trim te kjo, më fal, por trim te kjo, trim te neni. Tash diskutojm, i vetmi diskutim që kemi për të zgjidhur është kush janë palët. Pra, se po diskutuam kush janë palët e gjetëm ka apo s'ka drejt. Tani në drejt në proces, pra proces, në proces, pra proces. Tash po themi, kuvendi datës 11 është kuvendi Partisë Demokratike, në të cilin marrin pjesë me të drejtë vote si antar kuvendi edhe Enkele Dali Behaj, edhe Lulzim Basha, sepse janë deputet të zgjedhur së partie dhe për këtë nuk keni kontestim as juve. Pra ju gjithë palët janë dakord që ju i thoni jemi antar, jeni antar të grupit, sot bëni lojë për Basha, pra ky diskutim është i pa, është i mirëqen, pra nuk vendes, nuk merret konsiderat e kundërta. Atëherë, duke qenë se këta janë pjesë e kuvendit datës 11. Janë palë interesuar. Më fal, dhe pavarësisht se s'kan vajtur pra, aty. Thu, më fal, me e thën shkurt. Po ta them gjatë, që morën pjesë në kuvend kanë të gjithë të drejtën e ankimit. Për sa kohë? Po? Për sa kohë vendimet e kuvendit datës 11 po? Sjellin një pasojë drejt për drejt për ata. Po, që do thotë, po, për sa kohë ti më fa, do më lesh ta them pra tash. Unë të ndërpreva, unë edhe një minutë kam fjalën. Domethënë, ky është kënd vështërim që mund mos jemi dakord. Që mund të interpretohet në shumë mënyra pra. Por unë them si e shoh unë. Ju tha tuajën. Pra, kuvendi datës 11 ka sjell një pasojë për një nga antarët e vet. Se ju e pranoni sot, ju jeni bashkë, jemi PD-ja ne sot. Atëherë, ky njeri që ka, ky si individ, prandaj të pyeta që parë, thash, ky është Thelbi kur kape, që the Enkeleti, sepse Enkeleti ka firmosur ankimin, si përfaqësues i PD-s. Në fakt, ky është një gabim. Po ta kishte ankimuar si deputet i PD-s, për kuvendimi datës 11 kishte sjell një pasojë për të, se e kishte shkarkuar nga funksionet e tij në parti, ai ishte 100% i legjitimuar, sepse kishte një interes ligjshëm. Pra nuk ka nevojë, kush është pala sipas më fal, më fal, më fal, kush është pala? Kush është pala sipas ju? Sipas ju është pala, është vetëm ju që keni iniciuar kërkesën. Po pse do ankimojnë ju për vendimin tuaj? Pra vetëm po mos ankë pranon Dër Zhukri, po si ankimuar për vendimin e vet. Po më fal, më fal. Pra do të thonë, nëse do të ishte logjikë, do të ishte logjikë. Kush janë pal? Pal janë të gjithë. E para pal janë të dy palët bashk dhe do ta them dhe zgjidhem sepse është gabuar proceduralisht nga të dy. Pse kanë vajt, dhe ndoshta kanë vajt me qëllim për tirën shkurt. Dhe Thelbi do shkojë që në fund do shkojnë te kjo zgjidhje që do them. Pra, pal jeni, nuk ka dy pal, ka një pal që është PD-ja dhe duke shkuar me logjikën që ka një pal që është PD-ja, cili do individ që në mënyrë nominale është atakuar ka, ose ka afektuar nga vendimet e datës 11, ka drejt ankimoj, pra është në proces.